Ju përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, në lidhje me lajmin më të fundit të paraqitjes ish zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj në SPAK, minutave orëve të fundit. Pra, do të lidhem, do të realizoj një lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Klodiana Lala për të mësuar më tepër. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje Nisida, ish zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj u paraqit ditën e sotme në Prokurorinë e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për të dhënë shpjegime në kuadër të një hetimi të qelur nga ky institucion për disa vepra penale. Konkretisht, SPAK është duke hetuar për vepra penale të korrupsionit, shpërdorimit të detyrës dhe pastrimit të parave në lidhje me ish zëvendës kryeministrin. Hetimin taj ti nisi në kuadër të aferës së inceneratorëve ku më herët janë arrestuar ish ministri i Mjedisit Lefter Koka dhe ish deputeti i Partisë Socialiste Alçi Bllako dhe po ashtu janë shpallur në kërkim biznesmenët Mirel Mërtiri, Stella Gugallia dhe Klodian Zoto. Ndërkohë që janë të arrestuar edhe personat e tjerë, antar të Komisionit të Vlerësimit të Koncesionit, por edhe zyrtar apo ish-zyrtar në lidhje me këtë çështje. Pyetja e Zotit Ahmetaj vjen pas një veprimi të fundit të prokurorisë së posaçme që ka të bëjë me një sekuestrim dhe marrje të gjithë dokumentacionit pranë kuvendit të Shqipërisë. Prokuroria e posaçme në informacionin që disponon News 24 një javë më parë ka zbarkuar në kuvendin e Shqipërisë aty ku ka marrë të gjithë dokumentat e komisionit hetimor parlamentar, kur janë pyetur të gjithë njerëzit më të rëndësishëm politikës, por edhe persona të tjerë që kanë patur dieni dhe janë marrë me të gjitha procedurat për çështjen e inceneratorit të Fierit, Elbasanit, por edhe Tiranës, ndër personat e marrë në pyetje dhe që ka dhënë dëshmi përpara komisionit hetimor parlamentar, ishte edhe ish ministri dhe më pas ish zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj. Kjo për të konfirmuar nëse zoti Ahmetaj do të mbajë të njëjtin qëndrim përpara prokurorisë së posaçme ashtu sikurse ka deklaruar në komisionin hetimor parlamentar. Është si pas burimeve brënda prokurorisë posaçme, rezulton se zoti Ahmetaj është duke u pyetur nga prokurorët e qështjes, konkretisht ky hetim po drejtohet nga drejtuesi prokurorisë posaçme zoti Altin Dumani dhe nga prokuroria Enke Lejda Milonaj, të cilët po ashtu kanë kërkuar informacion përmes letër porosive edhe në disa vende të bashkimit europian dhe gjithashtu janë duke kryer hetime edhe sa i përket pasurisë së zotit Ahmetaj. Më herët, prokuroria e posaçme kërkoi leje në gjykat për të ushtruar kontroll në dy ambiente, konkretisht në një vilë në zonën e Hamallajt në Durrës, në pronësi të partneres aktuale të zotit Ahmetaj, e po ashtu në një ambient, pra në një banesë ku banon ish gruaja e zotit Ahmetaj, kontrollet të cilat janë kundërshtuar nga ky fundit në rrugë gjyqësore. Po, Klodi, prej sa minutash ndodhet në SPAK zoti Ahmetaj dhe ndoshta mund të ketë një deklaratë për ju gazetarët apo një bashkëbisedim të shkurtër? Zoti Ahmetaj ka kapërcyer pragun e prokurorisë së posaçme rreth orës 12:03 minuta, pra afro 25 minuta që ndodhet në ambientet e prokurorisë së posaçme. Praktika ka treguar që kur njerëz politikës mbërrin në SPAK, sigurisht që pyetja e tyre zgjat në kohë. Do duhet të presim të marrim edhe një deklaratë nga zoti Ahmetaj në lidhje me këtë çështje, e cila sigurisht ka sjell në dyert e prokurorisë së posaçme për momentin një ndër njerëzit më të rëndësishëm të politikës, për sa kohë që zoti Ahmetaj ka mbajtur disa detyra të rëndësishme në qeverinë Rama 1 dhe Rama 2 deri edhe postin e zëvendës kryeministrit. Tashmë, në momentin që nisën hetimet, duket se ka patur një ftohje mes tij dhe kryeministrit dhe duket se ata janë distant nga njëri tjetri, megjithatë zoti Ahmetaj do duhet besoj do të japë edhe një deklaratë për median lidhur me atë se çfarë interesash kanë patur prokurorët e posaçëm, të cilët sikurse theksova edhe më herët, janë duke hetuar për disa vepra penale. Zoti Ahmetaj pritet që në këtë seancë të marrë në pyetje të sqaroj të gjithë pozicionin e tij, sepse deri më tani ai nuk ishte pyetur, pra vjen për herë të parë në kuadër të këtij hetimi që në fakt duhet theksuar që hetimi për inceneratorët ka nisur 3 vite më parë dhe e theksova edhe më herët që ka patur edhe të arrestuar në rangje dhe në nivele të larta të politikës si ish ministri Koka apo ish deputeti Bllako, ndërkohë që ky hetim është duke vijuar edhe për disa institucione të tjera që kanë të bëjnë konkretisht me veprimet e kryera nga Këshilli i Ministrave, Ministria e Drejtësisë, por gjithashtu janë duke u zhvilluar hetime edhe për ekoparkun. Po, faleminderit shumë Klodi për gjithë informacionat që përcjellët. Faleminderit juve.